Agjërimi është mes te dhe Allahut. Ti si dush edhe prishe? Pa, prishe. Shpërblimi? Na s'kemi, hoxhallar s'majnë kamxhik, me shti dikan me zonë me agjëru. Na tregojmë si a, çka është. Sa shpërblimi i madh që është. Uh, edhe, çfarë humb ai i cili nuk agjëron? A çfarë fiton? Dikush më thotë, po mirë tregom çka fiton ai që agjëron. As unë s'e di. Si be o s'e di. Se Allah i madh ka thonë, krahas krejt qatyve që i tregojmë na hoxhallarët, sa sevap i madh me agjëru, Allahu thotë, ja, ja, unë e kam me shpërbly agjëruesin. Zoti i madh thotë, unë do ta shpërblej agjëruesin, thotë ka diçka që është surprizë për agjëruesin. Allahu Akbar. Subhanallah. Ku me ditë çka është ajo? Ku me ditë çka është? Ndoshta është edhe hini në xhenet pa llogari. Ai veç Allah e di atë punë. Po, Kush mundet me ja ndal atë Zot? Po edhe ajo është Allah e ka lënë surprizë. Po, që ta bën me ditë se kjo është përtej imagjinatës tënde. Ai ma, masi ti të imagjinu me thonën hini në xhenet. Jo, jo, kjo diçka më shumë, se imagjinata jote atë që e ka përgatit Zoti, ki truni jonë i vogël se ne kape, se ne akceptoj. Se i vogël, atë çka hard diski atë zën. Ajo diçka mega, diçka e pa e pa imagjinueshme për besimtare. Të veç të të mendojsh, edhe more me han dhomë, hekrin, çimentën, bllokin shakati, si ndin, sikur se ndodh me shumë besimtarë tjerë.